Überschlafen! Haben Angst! Hayır, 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 h
Вот после
Sjetil, ushtria krimtare Kosovës, duhet të njëtë si autoritet i vetëm legjitimi pjesës së rëpruar të kombit qiptar. Format e luftës për paralizimin e të tre aktorëve të ligjshme janë në përputhje të plotë me normat e njohura dhe të sankcionuara me kartën dhe dokumentat e OKP-s. Përmes aksioneve të territantshme, ushtria shkrimtare e Kosovës ka dëshmuar se përjashton çdo formë të dhunës dhe terrorit mbi popullsinë e pafajshme. Sigurojmë të gjithë se në takëparim nuk të zhvendemi. Sigurojmë popullsinë serbe dhe malazese të Kosovës se nga lufta e ushtrisë shkrimtare të Kosovës nuk i kanoset kurfa rrezik. Përkundrazi, rreziku vjen nga pushtuesi terroristi Beogradi, i cili për interesa të veta dëshiron të bëjë mish për top. Lufta jonë nuk është e drejtuar as kundër popullit të Serbisë, me cilët populli bën fytyrë që mos të dërgoj pikën për të bërë krimin në Kosovë, se do t'i kthehen në arkivojnë. U bëjmë apel institucioneve ndërkombëtare e në veçanti antarëve të Këshillit Sigurimit të OKP-s, antarëve të Asamblesë të Përgjithshme të OKP-s, Këshillit Evropian dhe terroristëtuar endocidin dhe gjenocidin e Kosovë. Ftojmë qeveritë e shteteve antare të OKP-s që në përputhje me të kanata për popujt e shtyrë të nëndimoj moralisht e materialisht për realizimin e lirisë dhe emancipimit të përgjithshëm kombëtar. Është për këtë qasje se i vetëmi apeli të rritashëm përndim kam vetur pa përgjegje, me arsytim se nuk kam mundur të hapet disketa e kompjuterit. I drejtohemi i popullit shqiptar që tërsin e energjisë intelektuale e materiale ta orientoj në realizimin e shlirimit të pjesës së rëpruar, është koha e fundit të mbrohemi si kom. Vëllezërve tanë në mërkim, u apejmë me dije se vendlinja thret për të gjithë ata që të shrojnë të kryjnë obligimet e tyre, materialin dhe atë dhe. Schon seit langem, langst vor dem endgültigen Zerbrechen
leidet die Mehrheit der Albaner unter der bisherigen Politik des Herrn Milosevic. Schon 19 und infolgedessen der Beginn eines blutigen Bürgerkriegs auf dem gesamten auf dem jugoslawischen Balkan, der millionenfach Leid, Tod, Flucht und Zerstörung mit sich gebracht hat. Wer nach dem Dayton-Abkommen auf Frieden hoffte, sieht sich jetzt enttäuscht. Wieder werden ganze Dörfer angegriffen. Die paramilitärische serbische Polizei geht mit Artillerie, Panzern und Helikoptern gegen Zivilisten vor. Meine Damen und Herren, wenn nicht einmal mehr das Rote Kreuz zu diesen Weilern und Dörfern durchgelassen wird, wenn gemordet und gebrandschatzt wird, was anderes ist das als Massaker, als ein Genozid, als ein Völkermord? Was sind das anderes als Verletzungen der elementarsten Menschenrechte? Waren bisher, abgesehen von den militärischen Anschlägen der Kosovo-Befreiungsarmee, der UCK, die Proteste der albanischen Bevölkerung in Kosovo... Nici în
askazët shqiptarë. Pjesa më e madhe e krahëve të mi, ju lutëm shumë që me autoritetin e shtetit tuaj të fuqishëm të ndërhyni dhe të ndikoni që patrisia dhe tragjedia vitit 1939 të mos përsëritet më. Duke ju lutur që të merrni në konsiderim kërkesat tona të drejta, dëshirojmë që përkujtojmë se populli shqiptar i Kosovës e ka konsideruar dhe vazhdon ta konsideroj shtetin e popullit gjerman si aliatin e tij kryesor dhe përpjekjen e zgjidhjen e çështjes së tij të drejtë. Mishtia Gjermanu. Uçeke! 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 Raporti do të paraqet Tulina Zagoza. Emra Bundesrepublik Anforderung. Gerichtet an die Regierung der Bundesrepublik Deutschland. Den Bundestag der Bundesrepublik Deutschland. Sehr geehrte Damen und Herren, wie Albaner aus der Republik Kosovo, die momentan in Erlangen und anderen Städten Deutschlands leben und arbeiten, wenden uns an Sie als Vertreter des Staates und des edelmütigen deutschen Volkes, des albanischen Volkes, für die Befreiung Kosova seit Jugoslawien die richtige Lösung der Frage Kosova zu stellen. Der albanische Volk ist der unmittelbare Nachkomme der uralten und ist autochton in seinen Gebieten auf dem Balkan. Seit dem Jahre 1913 wurden mehr als die Hälfte der albanischen Gebiete seit den chauvinistischen, slawischen und griechischen Nachbarn besetzt. Diese Ungerechtigkeit, die dem albanischen Volk damals gemacht wurde, ist unglücklicherweise auch von den europäischen Großmächten unterstützt worden. In Anbetracht aller Unglücke, Massaker und Genozide, die seit damals auf die Albaner im Kosovo und andere Gebiete ausgeübt wurden und die auch heute seitens des ultraschauvinistischen und diktatorischen Regimes Belgrads ausgeübt werden, es ist zu betonen, dass in den letzten 5 Tagen seitens der serbischen Polizei und Armee über 150 Albaner erschossen wurden. Para se t'ja mëmë qalën, një vlad ton nga Kosova lindore, apelojmë që me mishë për shpirt të ndihmoni u që kënë, gjaku në shembull i të rënve dhe t'na jep fort për të ecur me te. Le t'kujtojmë fjalet e mëdhate atën, rëflamurit të përbashkuar me një dëshirë, me një qëllim, dhe gjithë atje të kompetuar, ta lidhën pesën për shpëtim. Prej luftës, me qaj largohet, që është i lindur të autor, ku shëllë kurë nuk friksohet, për vdes si një dëshmor. Të bashkohemi pra atër, rëshki qëllimit të vyrë të shej, të japim pesën atëllë, njeri tjetrit se do të përkrahim për kursim ushtrin shërbëtarët Kosovës. Do të përkrahim këtë levizi shpyrtrisht dhe materialisht e pesa pes e dhe fizikisht. Kaq bashkëtetarë të nderuar e përfundojmë këtë të bimë madhështor. Njëherit ju kërkojmë falje për defekte teknike që kishim. Ju falënderit dhe miru pafshim atje ku është veni. Kosova! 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 Pra, apelojmë që të shpëndani në mënyrë të qetë dhe dinjitoze, ashtu
Oh, for the...